Jo, njeriu është dietë, është struktura natyrore më e fuqishme. Ja për natyra, Zoti. Edhe mendin i ka dhenë, edhe vullnetit i ka dhenë, edhe aftësit i ka dhenë, e shumë gjëra tjera. Edhe ka shumë mundësi, do më thënë, në gjithë shkollat ushtarake, kur pritet për komandantit, kush mund jetë komandant më i mirë? Ai që nuk e humbet të rruat. Ky presidenti i Ukrainës, për thënë drejtën, se aktor komik ka qenë, për dhe film për presidentit. Por atë rol që po bën ai, unë nuk e di kush mund ta bëjë më mirë. Atje tek ata, apo kur do qoftë. E kishte Luanin brenda, si duket. Ka kërë që njëri është njëri, do më thënë, edhe nuk thon kot, ka jenë kujtohet, do më thënë, se ka jenë ziroshe, kur ndonë e vdekje, që të papritë, që të qkoj e ti të mushloje, do më thënë. Edhe gjithmonë më kam përdor një fjallë të urtë popullore. Edhe më që, i ra shkambit, e qau. I ra drurit, e dojgji. I ra egrit, e përkulli. I ra njeriut, e mbajti. Këtu është puna të shi. Sa e pasaj, mbajti atë shi. Në djetë, më thënë, ka hekur, unë jam në gjemë nërtimi, originë, më thënë, po përsi që ushtarak, po, stajt 0, stajt 1, stajt 2, stajt 3, stajt 5, më rratë. Se që ti ka karakteristikët e tia, si rezistencë, për gjithë bëndë. Kështu është dhe njëri u, nuk e këtë gjithë i saj. Cila është dita e Alfred Moisiu? Juve vazhdo një jeni aktiv, akoma në jetën akademike dhe sociale? Ta shdi unë, të mdrejtën, kam marrë shumë nga Spiro Moisiu. Në nërë se si e i vëtë. Thonë që ishtë edhe qefli peshkimit shumë. Kur da? Thonë që ishtë edhe qefli peshkimit shumë. Jo, gjyëtar. A, gjyëtar? Po, po, a ke i kryetari, shumë që gjyëtar, ka një kryetar, në gjithë kohës. Edhe, mua më kam pësuar që 8 vjeç, për edhe në gjyëti. Edhe, a i në resherët, në dhe kafe të gjera të më thënë, si mësë, kohës, në sigurisht të gjera. Edhe, lëviste në këmë, në darkë, qdo të darkë, në dilte, dhe më thënë, vetë, ose me shëgjeruar, për këllë, si më sërëtë, bulevardin si qështë në të kohë, një bëndë në disa gjiro, një ka lëviste, plus gjotia. Gjotia dhe në deri në saj vdikë të moshën, të edhe një veçare, të ishë pejtë, dhe pat një smunë, e një smunë i të rëndë, edhe nuk ishë përdu ndotë, përse ishë shumë mirë, ishë. Edhe verën nuk e ishte, edhe po të dinë dhe verën, ishë si një alarmi për dhe. Edhe përtet, edhe kur vdikë, dhe përthën, la verë më stërgat dhe të vdikë. E kam fjatë që a ishe radio në kapë të djonde, radio italisë, dita dhe gjutu, e që për ishte italisë, se përthën dhe mirë shumë, edhe djonde, zyrë dhe ti, o e shpisë, në që tjetë. Pra, e kam fjatë që, qiko, njëriu e bën jetën ashtu si si e do dhe si e mendon, dhe si i përqenë, sigurisht. Nuk mund të thua është të një që, sigurisht ka të bëjë shumë edhe fiziku, këta gjera, këta janë në njësa donacionet natyres, më të qërë zotit. Edhe të jetës a regullë, edhe të jetës aktive. Êshtë një gjetër, më thënë që, nga jetë të gjumit të drejqë, të rritë për kështije, nuk du t'i vestrosh të gjerë dhe. Nuk t'ke përnet, nuk t'gresh, dhe t'shkosh. Edhe, a që përnës edhe jetë i me ushtarakit, dhe nëse ushtria, unë kam bajtë në shkollë ushtarakit i 16 vjeqë. Nga lukta dhe në shkollë ushtarakit, edhe ushtria ka qa regula. Ka qa regula, dhe më thënë, kujtohet fillimisht kur bajtëm, edhe i e caktuar për 2 minuta, duhet ishë në rishtë. Gati për shkurë për shkurëdurë.
Bili në sharejmë do të punë. E përse që bëjmë, do të më si të menqën. Edhe, kur a thonë, në shpunin prapë të shekë, nëse i një prodonët, dhe i një prodonët, e këpë, i dhe i një batënjën, se i shë prodonët, i prodonët, e kështu, e kam fjallë gjithë. A do të kalisë i munetin, sepse një nga parimet kërësore për regatit e oficerit, është ka të kalisë të munetin, ka të munetin një, e dytët, të kalisë i a i zbatoj dhe tyra t'i berë. Sepse po filloj të qarkulloj, me ndje më shumë përsa, pa ka regullore, ka gjithë. Janë sa gjena që i kujtohet në 92-shin, në që antari që përgjës teknike. Janari ka gjenë, në dhjetor të 91-shin të gjithë qeveria, 18-orë ka gjenë, në 92-shin të tova ambasadorit Amerikanë në Rejsonin, për një takim në gjyrë të unë. Edhe disa ditë për parë kështë e parë një film. Një film që të rëgjonde për West Pointin, shkollë amerikane. E vërte dhjë disiplinë të mërshme në raporti midis kursët të lartë me kursët të ullëta. I dhe njerë i unë rëtë nga balkoni të utje. A i që gjive sinonizmi në ushtë, më të vjetrit persekutojnë. Edhe i thashu, me disë tjerëve, dhe të ambasadorët është pash këtë filmin për West Pointin. Unë kam studuar në bashkimin sovjetik, i thash. Kam shkuar i 16 vjeç atje. Dhe disiplina ishte shumë fort. Po kështu dhe shumë. E edhe njeri unë si baule. Kështu si ka parë dhe jetë. E mua, dhe di mërësi u dhe. E tjetë dhe punë, pas e si ishtë para kitur, dhe po. Ushtria, dhe do disiplinë, dhe. Pa disiplinë nuk ka ushtria. E unë, kur kam pa një paradë, kam bërë të tanët, ishte viti 2012, nuk e të mua, 2012 ka qenë, një torpë, ca barkalesa, ca barkalesa, ca kështu, edhe kam të kërë shqeve i shtabit dhe bërë, torpë për të kështë, që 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 që